Shpejtësia lartë dhe manovrat e rrezikshme në trafik nga drejtuesit e motomjeteve po kthehen në një shqetësim të madh për sigurinë rrugore. Eksperti i komunikacionit Artur Sulçe paralajmëron se gjithnjë më shumë drejtues të motomjeteve të shërbimeve delivery po shkelin rregullat bazë të qarkullimit duke u bërë rrezik si për veten ashtu edhe për përdoruesit e tjerë të rrugës. Nëse do shikojmë drejtuesit e motomjeteve të cilët merren me shpërndarjen e ushqimeve, cateringu në gjitha me radhë, konstatojmë që ka dhe shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Sipas Sulçes, këta drejtues shpesh lëvizin me shpejtësi shumë më të lartë se normat e lejuara, ndërsa her pas here kryejnë ndryshime të papritura të kursisë që nuk përputhen me rrjedhën reale të trafikut. Lëvizim me një shpejtësi më të lartë se ç'duhet dhe her pas here ka dhe ndryshime të kursisë të cilët nuk përputhen me kushtet dhe me trafikun real që është në rrugët tona. Në këtë këndvështrim ata duhet të jenë shumë më të kujdesshëm sepse mjafton një lëvizje e cila e një drejtuesi autoveture i cili nuk mund ta konstatoj për shkak të këndit që mund të jetë, do të sjellë që ai të dëmtohet. Sulçe kërkon që institucionet të veprojnë së bashku dhe të mos e shohin më sigurinë rrugore si një çështje statistikash. Do ishte nevojshme që të gjithë institucionet të cilat lidhen së paku me aksidentin rrugor, duke punuar si një skuadër, atëherë ta kenë më të lehtë për të gjetur dhe masat e nevojshme në mënyrë për të shmangur aksidentet dhe aksidenti nuk shikohet më si statistik, por shikohet si një mënyrë për të rritur cilësinë e jetës së njerëzve. Sa kaq eksperti u bën thirrje dhe drejtuesve të motomjeteve që të tregojnë më shumë kujdes, të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor.